pasune, për këtë gjë. Ose nuk bëni një plan strategjik, një përndryshim, më fal pa gjë. Nuk bëhet kjo, nëse ju nuk bëni, nuk bëhet kjo kështu. Meqë ju nuk keni, jo, unë nuk dua të bëj debat për këtë, po meqë jemi te shifrat, se tani një plan strategjik bëhet. Jo, ju pyetët shifrat për shifrat, por është problematike si pyetje. Shifra që të luftojmë bullizmin në shkolla dhe të bëjmë punë. Po kam shumë nevojë, kam shumë nevojë për shifra sepse nuk mendoj. Kura psikologjike dhe fizike çdo ditë. Kam shumë nevojë për shifra sepse nuk mendoj që ju keni tagrin, më fal, nuk mendoj që as ju as ne asnjëri ka tagrin që ta fusi, po themi bulizmin, ta përvetësoj bulizmin, sikur bulizmi që ka vetëm një gjë që shkaktohet ndaj këtij komuniteti. Jo, jo, jo. Bulizmi është shumë i gjerë se sa kaq. Është realiteti përditshëm. Bulizmi nuk ka të bëjë vetëm me komunitetin, është diskutu vetëm për komunitetin shqiptar. Sikur se po shohim këtu dhe kjo është ajo që edhe pse është pak ekstrem kolegu im, u tregua pak ekstrem në atë që tha, prap ai siç duket ka të drejtë kur thotë, ai përdori fjalën le ta them propagandë, okay, unë s'kam fakte për këtë se nuk e kam analizuar ndonjëherë komunitetin tuaj. Por ajo që unë vëre këtu është një tendencë për ta marrë, domethënë për ta përvetësuar çdo gjë, të gjithë të bulizmin, për ta futur vetëm sikur pas kanë këto probleme. Ky është një ndër problemet tuaja, unë do të këshilloja atë një ndër problemet. Unë kam një fëmijë adoleshent, një fëmijë që është në gjimnaz dhe e di mirë kush janë bulizmi, shumë më mirë se sa ju që mbase nuk keni fëmijë, me që po flas tu edhe për shumë prindër që janë përballë. Kjo është një ndër persona. E di mirë tash, e di mirë që ka dhe forma të tjera të bulizmit që mbase shumë të forta për momentin këtu në Shqipëri, dhe mbasë shumë të rëndësishme se sa kjo. Jo, po për këtë kemi nevojë për diskutime. Forma, sepse duhet dim sa njerëz zonja, me juve nuk isha duke folur, po flas me zonjën Shahini. Okay. Pra lutem, vetëm një fjalë për asnjë nga zonjën fjalë të tjera. Përfundoj Besa, janë shifrat që ju keni që ta fusni këtë dhe ta bëni kaq të rëndësishme. Që ju fjalë, ju e refuzoj pyetjen me identitetin, çfarë kemi shifrat?